E, për të folur më shumë për këtë lajm, un kam në lidhje të drejtë për drejtë për një bisedë gazetarin Poli Hoxha, drejtuesi alfapres.al. Poli, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Poli, me sa duket janë gjetur përgjegjësit në një farë mënyre për sa i përket sulmit kibernetik të disa muajve më parë në sistemet qeveritare, bëhet fjalë për 5 specialistë IT të administratës publike. Si do ta komentoj? Po nuk duken si përgjegjës, si përgjegjësi këta. Këta, do të thënë, është ajo që ne kemi thënë dhe tjera, do të thënë, të paktën nga sa diu nga hetimi që ka konkluduar deri tani, prandaj dhe gjykata mori atë vendim të butë, hodhi poshtë prokurorin për masën nga arrest në shtëpi me detyrim paraqitje, është thjesht një gjë që ndodhë rëndon në shtetin tonë, një neglizhencë, një moskryerje detyrave parësore që ka çdo njeri që punon me sistemet digitale në shtet, apo edhe me punë të tjera, por në rastin konkret. Dhe me çfarë shikoj unë, po më kujtohet fillesat e kësaj historie. Në fillim shoqëruan sa nga tatimet, sikur kishin dalë nga ata, pastaj filluan me tjera, dhe duket sikur e gjitha po sfumohet tek disa njerëz të cilët pas kanë harruar pa bër ato abdetimet e protokollet, më sakt protokollet e zyrtare që duhet të jenë për kompjuterat e tyre që kanë të dhënat apo që kanë hyrje dalit portat e caktuara. Në farë kanë lejuar virusin, depërtimin e virusit, të paktën si që shpjegua nga skena që ka zbatur prokuroria. Do më thënë e kanë lejuar nga papërgjithshmëria, e kanë lejuar, do më thënë, sepse s'kan bërë atë punë normale. Mirë, po një nëse këta, po, kush janë përgjegjësit kryesorë? Është një çështje e cilën e kemi diskutuar, por tashmë që ka dhe 5 urdhra arreste, tashmë që kanë kaluar dhe disa muaj, mund të krijohet një ide më e qartë për sa i përket sulmeve kibernetike. Po kjo, përkundrazi, kjo mua më duket sikur po mbulon atë thelbin e gjithë kësaj që ka ndodhur për më shumë se 16 muaj dhe që tani po i nxjerrin fundin, sepse çdo ditë hanë na nxjerrin nga një gjë të re. Për mendimin tim janë të tjerë ata të cilët kanë marrë tenderin dhe koncesionin për sigurinë dhe për mirëmbajtjen e gjithë këtyre të dhënave dhe të rritave. Atje pastaj, kur kalon, këta kanë kapur pjesën e departamentit të administratës publike. Ku kalojnë? Kjo është pjesa e Albanis. Apo ja, kjo është pjesa e Albanis. Ne kemi parë që këtu janë goditur, përveç e Albanis, është goditur shërbimi informativ, është goditur policia, të cilat nuk janë pjesë e rjetit të dhënave që përpunojnë nga e Albanis, si që janë në të dhëna tona që janë, që pasqyrojnë të Albania, dhe ideja është, do më thënë që mua kjo për më duket thjesht si një mbyllje, si një kapak, do më thënë, për skandalin e madhë. E qartë. Ndërkaj që vazhdojnë publikimet nga hakerat iranian, edhe gjatë kësa jave kishte të tjera publikime që kishte të bënte me listat e patentave. Pyetja është, çfarë ka mbetur më pa u zbuluar, Poli? Po kam gjelur pronësia, sepse pagat kanë dalë, do më thënë dhe besoj në i pamë të gjithë. Se për ne, shko për mua, nuk ka rëndësi se pagat i përkasi një tjetër zbulimit të disa muajve më herët. Po, për mua nuk ka rëndësi, do më thënë, se i nxjerrin iranianët apo i nxjerrin shqiptarët. Për mua, do më thënë, rëndësi ka, do më thënë, se sa i sigur ishte ky sistem dhe ajo që më shqetëson është që nuk reflektohet nga qeveria. Dhe në qoftë është ndërhyrë për rikuperimin, në sa diun, më shumë ndërhyrje e aleatëve, e specialistëve, domethënë të NATO-s edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka qenë për të kthyer mbrapsht informacionin bazik, sepse imagjinohet domethënë të sigur të ishte arritur, të ishte zhdukur, ne do detyroheshim nga e para të fillonim prapë të shkonim në për sportele, sa të rikuperoje Albania, do
imaginohet do detyroheshin të bënin pasaporta dhe karta identiteti nga e para, e tjere tjere. Dhe kjo ishte e vetme gjysmë fitore, kurse fakti që vazhdoi dhe publikohet të dhëna, kjo është një histori e cila tashmë është mbyllur nga ata që kanë kryer operacionin, i kanë marrë çfarë kanë për të marrë, janë duke i përpunuar dhe duke na i dhënë pjesë-pjesë. Ajo që pritet, nuk e di çfarë pritet tjetër, ndoshta të dhënat bankare, pa dalë janë çështjet e pronësisë. Çfarë ndodh nëse të hipotekave, nëse do të ketë një publikim të tillë atëherë? Po çfarë do? Ne sikur krijuam imunitet, sepse në fillim tham do bëhet nami e tjerë e tjerë, do të thonë që kemi një popull i çuditshëm. Do të thonë tani s'po na bën për shtypje. S'na bëjnë për shtypje skandalet, sikur u ambientuam, por këtu gjithë çështja është ajo që e thash dhe pak më përpara, ajo që më shqetëson mua është që nga qeveria nuk ka reflektim. Unë nuk shikoj asnjë lloj reflektimi, pa mirë pranim e tjerë e tjerë. Unë e kam theksuar disa herë edhe me ty që të paktën të kishim parë disa masa administrative, do të nuk denjuan të merreshin as disa masa për përgjegjësi. Largim nga puna, siç na ndodh në çdo punë, bën një gabim një herë, dy herë, tre herë, të largojnë nga puna, të paralajmërojnë. Ja, më në fund prokuroria ndërhyri me këto tre masa që mua më duken pak, por thelbi i gjithë kësaj është mungesa e transparencës. A qartë, mirë. Ne ende nuk e dim kush janë kompanitë përgjegjëse, kush janë pikërisht personat direkt përgjegjës që me dashje apo pa dashje, me korrupsion apo nga paaftësia, lejuan, do më thënë, të vidheshin këto të dhëna dhe të depërtohen. Sepse në qo se nuk vjet pika bi për këtë gjë, ne do na ndodhë prapë. Qartë, mirë, Poli, do doja diskutonim së bashku dhe një tjetër çështje të shumë debatuar, të shumë diskutuar të kohëve të fundit, ajsa ka krijuar shpesh edhe përplasje në politikën shqiptare, ajsa ka patur disa erdhe komente nga ana e kryeministrit Rama. Bëhet fjalë për Ervis Martinajn. Dua ta rikthejnë në vëmendje së bashku në përmjet kësaj bisede, pasi së fundi ka patur edhe një deklarat nga ana e xhaxhait Ervis Martina, i cili një deklarat e fortë, teksa ka thënë se politika është ajo që ka vrarë Ervis Martinajn. Po, unë ndoqa me vëmendje atë intervistë, sepse ishte era e parë që fliste, deri tani familjarët, kështu në thonjë, sa kanë folur në përmjet gazetarve, përveç Gjagjaj që i cili e ka udhëhequr këtë procesin e kërkimit të drejtësisë apo të Ervis Martinajt, edhe denoncimin që ka bërë ai në prokurori. Mund të them domethënë që akuzat ka diçka të re në këtë deklarat të Gjagjajt? Jo, për mua, shiko Bruna, unë si një gazetar i cili e ka lëvruar shumë kronikën dikur, edhe kam qenë nga më të spikaturit, edhe në teren edhe në shumë investigime. Prandaj edhe unë e risjell në vëmendje këtë bisedë me ty, Poli. Unë them të drejtën, në fillim isha i pistave. Çdo ngjarje kur s'ka trup, nuk ka krime ende në kuptimin e mirëfillt, ka hetim. Po. Kur s'ka trup, nuk ka ngjarje, domethënë, për ta etiketuar direkt vrasje. Ka indicio plot, dhe indicio dieshin dhe para se të ndodhte kjo shtukje, sepse ai ishte në kërkim, kur i thonë, dhe i rrethuar në armiqtë e tij të grupet të tjera kriminale. Mirë po, dhe në fillim, të them të drejtën, isha anoja më shumë nga pista e vrasjes. Sepse shumë një analizë do më thënë të qote të përgjithë dhe veprimtarinë e tij dhe përgjithë përplasjet që kishte me të tjerët, po i afroheshin dhe gjithmonë ka një finale që i ndodh kujdo që merret me këtë punë. Por me kalimin e kohës, duke parë do më thënë deklarimet, sidomos familjarë, po dhe të njerëzve që dalin shpesh në studio, ish policë, apo analiza, apo dhe kolegët tanë të cilët në informacionet e mija në një mënyrë apo në një tjetër kanë pasur lidhje me Ervis Martinajn, të cilët në një mënyrë shumë të fort i mëshojnë
pikërisht vrasjes. I më shojnë vrasjes në një mënyrë gati, gati bërtice, do më thënë që të habit, do më thënë bërë, të ngre edhe një farë dyshime. Për mendimin tim, dhe kam filluar, do më thënë, të trajtoj me seriositet pistën e një simulimi, do më thënë, të, ose më sakt pistën e një e një skenimi të vrasjes. Nga ana e vetë Martinajt? Po, nga ana e vetë Martinajt, po jo vetëm, pa tjetër më qose. Unë po them që janë të dyja pisat ka fuqi të barabartë hetimin. Dhe ne nuk mund të abuzojmë, por nuk mund të themi dhe që është vrarë, si që thot me bindje Gjaxhaj dhe shumë kolegë të tanë, ashtu si që dhe nuk mund të thuash t'i vësh pikën që kjo është i skenim. Dhe duhet të tregojmë të profesional në këtë pikë, sepse historia, por unë gullë kam që në qëse do mësojmë ne, në qëse duham të dim ne për fatin e Ervis Martinaj, Ervis Martinaj ishë Allah është gjallë për fëmijët e vetë, për familjarët e vetë, por dhe për drejtësim, sepse di shumë e tjere tjere, dhe mirë do ishte, shumë mirë do ishte e tishtë gjallë, por qështja është që në qëse ne duham të mësojmë fatin e Ervis Martinaj, ne nuk duhet të ngelemi tek individi. Mua s'më intereson individi përveç arsyeve që thash, për familjen e vet, për veten e vet dhe për fëmijët e vet. Por organizata e Ervis Martinajt është një organizatë tipike ku është e përzier shteti, policia, krimi financiar, politika, është përzier politika, Gjaxhaj dje tha, do më thënë që nga ka kërcënuar kryeministri, e fajsoj kryeministri, por nga ana tjetër unë mund t'ju them një element që në zgjedhjet e 2025-s, një kandidat i socialist, që sot është deputet, Ervis Martinaj i dhuroi 1500 kompjuter. Në zgjedhjet e fundit parlamentare të 2021. Donacion, biznesmeni ishte donacion 1500. Kështu që kjo nuk mund të... Ne nuk e ndajmë dot 100%, dije që Ervis Martina familia e ti ishte djatë, pro partisë demokratike, por nga ana tjetër që ne dim dhe tjetër që biznesi ti lullëzoj në kone e diramës, lotët e ti lullëzuan dhe madhi lullëzuan dhe më shumë dhe kur ishi në thojza ilegale, ose tja shlishme. Pra është një përfshirë më i gjerë më i madhe nëse flasim për zhdukjen, vrasjen, skenimin e Ervis Martina. Kjo nuk është një temë, kjo nuk është një temë banditësh të cilët ka luftuar për njëri tjetër. Për mendimin tim, kjo është një temë shumë e madhe, e cila, do më thënë, do të gjdo gazetar profesionist për temat të tila, do më thënë, gjën e parë që duhet të mendoj, se fillojmë, bytemi në detaje, ka armi këtë, e vrau për këtë, e bëri për atë, do të avrise për atë. Duhet ndjekur paraja, duhet ndjekur pasuria e Ervis Martinit, dhe po ta kapësh intervjisën, thot diçka që dhe për ertë parë, se këto të tjera paka shumë i këshin dëgjuar, por Gjaxhaj thot diçka për ertë parë, e vranë thot për pronat në Bregdet. Unë për ertë parë, unë e di që Ervisi ka investuar shumë, ka prona dhe palate që janë në ndërtim ose në përfundim në Tiranë, ose kompanit e tim, sakt, sepse me emër nuk e di sa rezulton, kjo të qështja e këti konflikti për pronat në Bregdet, Mua më ktheu kokën. E qartë, mirë. Në fakt, Poli, më kujtoj që në datën 7 shtator, Kryeministri Rama i kërkoj atëre me ngulje policisë, me këngulje, që të zbartën ngjarjen e Ervis Martinajt. Po kanë kaluar, ishte atëra fati prej 100 ditësh, kanë kaluar 100 ditë dhe ende nuk është zbardhur ngjarja e Ervis Martinajt. Dhe për mendimin tim... Tani ke ka qenë një kërkesë reale nga ana e kryeministrit apo policia nuk e ka bërë punën e saj, le themi, nuk e ka zbatuar këtë urdhër apo këtë kërkesë të kryeministrit Rama? Kryeministri, shkoj, çështja u bë shpërthyese në opinionin publik. U kthye edhe në formën e një telenovele, edhe për hir të gazetarëve, edhe për hir të emrit të tij të madh, dhe për hir të pasurisë që supozohet se posedonte, dhe për vargun e një sërë ngjarje të rënda me tritole, me atentate të bujshme, por themi, po them dhe njërë është çështja e bizneseve të Ervis Martinajt, sepse ai, do më thënë, ne jemi në prag të legalizimit të lotarive, apo jo? Po.
jemi në prag të legalizimit të lotarit. Tani këto lotari, kushdo që ti marë, kushdo që ti marë këto licensat, 2-3 licensat që do jepen, ky është një biznes që nuk do ngrihet nga e para. Ky është një biznes që do ngrihet mbi një biznes i cili e kishte infrastrukturën e tij dhe 70-80% të kësaj infrastrukture, të këtij tregu, të atyre njerëzve që shpërndanin akaunte të lotarive etj etj dhe mblidhin parat, ishin të Ervis Martinaj. Dhe çështja është Ervis Martinaj do t'i jap me dëshirë ose i ka dhënë ose ata që ashtu i ka dhënë me dëshirë këto. Është çështja se do t'ja marrin. Është çështja se kanë rënë në një pakt për të ndarë gjithë të treg gjigant që qarkullon qindra milion euro, dhe këtu futen pasaj gjitha pisat. Në qo se është bërë me dhun, është prevalon pista e vrasis. Në qo se është bërë me marveshje, prevalon pista e një skenimi dhe gjithë janë të kënaqur. Pra pikërisht këto duhet të zbuloj pista, policia që më pas... Pistat shteti, pa, duhet të zbuloj. Në të dyja pistat shteti ka gishtë. Të dyja pistat është e sigur që shteti ka gishtë. Mirë, edhe diçka e fundit që dua të trajtojmë së bashku, Poli, përpara se ta përfundojmë këtë intervistë, ka të bëjë me një tjetër ngjarje që diskutohet mjaft. Bëhet fjalë për garën për kreun e ri të SPAK. Ai sa ka patur dhe një reagim nga ana e ambasadores amerikane, teksa ka hedhur dyshime për manipulime në procesin e zgjedhjes së kreut të ri të SPAK. Si të duken kandidaturat fillimisht? Dhe sa mendon se kjo do të jetë një garë e ndershme, duke hedhur poshtë në një farë mënyre dyshimet e ambasadores amerikane? Shiko, kandidaturat për të treja, kanë fjalë të mira, duke u nisur nga puna e tyre e shkuar. Të treja janë prokuror me përvojë, të tre kanë patur dosje ku kanë treguar integritet dhe ashtu. Tani çështja është që unë besoj ambasadorin që dhe madje ajo nuk thoshte ka tentativa, domethënë po ajo gati thoshte po shkoi drejt një manipulimi, ajo ishte shumë ashpër në deklaratën e saj. Ajo vajti takoi dhe ministrin e drejtësisë Ulsimanin dhe pas takimit ishte prapë nervoze. Unë mund të them vetëm një gjë që amerikanët e kanë kuptuar domethënë që pushteti që Edi Rama kërkon me patjetër, jo se ka ndonjë gjë, se duhet të sqarojë dhe publiku, nuk ka ndonjë gjë kush e di çfarë të madhe në dorë kreu i SPAK-ut Bruna. Ka një gjë shumë thelbësore, domethënë, sepse sipas drejtësisë së re, çdo prokuror i SPAK-ut është i pavarur në punën e vet. Ka të dosjen dhe nuk pyet, nuk është si dikur në mënyrë hierarkike, domethënë, dhe nuk pyet fare drejtuesin, madje edhe prokurorët e thjeshtë në përrethe e kanë këtë fuqi që janë të zotët, janë vetë krye prokuror për punën e tyre, për dosjen e tyre. Ka një, atëre shtrojt pytje, ti do shtrojt me të drejt pytje, po përse e do x forcë politike apo x politikan kreun e SPAK-ut? Dhe pse është shqetësuar ambasadorja që po manipulohet dhe po vendoset dikush që e kërkon politika. Së rëndësi ka e kujt kraut, po për mendimin tim është me interesuar dhe ai që po lufton është, dhe si pas informacioneve, është vetë kryeministri, sepse e ka dhe radhën çik më të gjatë në SPAK. Çështja është që i vetmja fuqi që ka kreu i SPAK është që ai shpërndan dosjet. Do të thënë. Se kujtja i x çështje, çështjen meta, çështjen inceneratorit, çështjen e dikujt tjetër, ai e përzgjedh se kujt prokurori mund t'ia jap. Kjo është fuqia reale që ka ai përveç faktit të qenë. Por unë shikoj tani reagimet, unë kur shikoj ditë, nëse do të kuptosh se çfarë po ndodh, shikoj për shembull gazetarët dhe analistët e secilit krah. Po të shikosh, do të thënë, dashnorët e mëdhenj të SPAK-ut, të reformës së drejtësisë kanë filluar dhe po e godasin. Pikërisht tani. Ju më thatë, është interesante edhe pyetja që a ka gjasa manipulimit.
A ka gjasa të jetë i ndershëm për të hedhur poshtë, pra do jetë i ndershëm për të hedhur poshtë dhe dyshimet, apo goditjen e juri pak. Unë kam trajtuar në një shkrim tim tek Alfa Press këtë temë dhe kam bërë pyetje retorike. A do guxojë Edi Rama në datë 16 është, duket? Po. 16 është votimi. A do guxojë në datë 16 që të vetë shpallet armik i SBA-s, sepse dihet investimi dhe nuk e kanë thjesht investim financiar. Kanë dhënë fytyrën e tyre një dhe mos harrojmë që e kanë shpallur korrupsionin si rrezik të tyre kombëtar. Çështja është që këtë kreu njëri nga këta tre prokurorë që për të tre po them që janë të mirë, çështja është se kush po e zgjedh? Po e zgjedh Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Këshilli i Lartë i Prokurorisë përgjithsisht ka patur shumë hiendri, ka rrjedhur nga politika, ne e dimë shumë mirë, është me një përbërje me shoqëritë civile, tjerë, ka probleme, ish kryetari, për shumë, ka njerëz të cilët kanë marrë pjesë në reformën në drejtësi dhe nuk duhet të ishin atje, janë shumë afër politikës dhe këtu po unë e besoj, do më thëmë që dhe ne jemi përqendruar të SPAK-u, dhe të tre prokurorë, po në fakt, po e bëri manipulimin, e bëm Këshilli i Lartë i Prokurorisë. E qartë. Mirë, Poli, unë falenderoj shumë për intervistën, për gjitha opinionet që ndave me ne.